Së paku 48 persona janë konfirmuar si të vlarë gjatë një sulmi që dyshohet se është kryer nga militantët e Al-Shababit të Somalisë në një qytet bregdetar të Kenjas. Zyrtarët thonë se militantët e armatosur e kanë sulmuar vend banimin bregdetar Egetoni, duke sulmuar një stacion policor dhe një bank dhe duke ia vënë zjarrin dy hoteleve. Numri të vrarëve pritet të rritet. SBA-t, Britania, Franca, Australia dhe Kanadaja së fundi e kanë rritur nivelin e rrezikshmërisë për sulme terroriste në këtë shtet. Në këtë rajon janë rritur kidnapimet e turistëve të huaj nga viti 2011, diçka që Kenya thotë se po ndodh si shkak i sulmit ndaj Somalisë. Al-Shabab kishte thënë se do të kryej sulme terroriste për t'u akmarrur ndaj pranisë ushtarake kenjane në Somali. Në muaj shtator së paku 67 persona janë vrarë kur pjesëtarë të armatosur të Al-Shababit kanë sulmuar një qendër tregtare në kryeqytetin kenjan Nairobi.